të interpretuat uh, arsyeja ose tjepet arsyeja pse ka ndodhur uh, që të kemi të aftë të dhenat të, dhënat, të, të, numri, të, puntorve, të dek, për të numërit të punëtorve për cilë të është deklaruar të atimin të ardhurat personale ose për cilë të jam paguar kontributet pensionalin. Pakën e mërgjente fiskale, qeveria pati para parë që të gjitha ta uh, të papun që uh, të shkojnë dhe registrojnë pranë qendrave uh, të përpunë për uh, dhe të përfitojnë të drejtën e një asistence sociali. Kështu që shpërdarja asaj asistence sociali të këta punë kërkuës të regjistruar pas shpallës e pandemis, ka, ka ndikuar që pasaj edhe numrit i të punësuarve, me qenë se është paradoxale, qeveria ka paguar të atimin të ardhura personale për ta edhe kontributet pensionale, ani pse po flasim për një mënyrë klasike për një asistence sociali. Edhe në gjajshëm, u është dhe në mundësia të, gjithë, të gjitha kompanive që kam pasur punojnë të, të pat deklaruar që ti registrojnë të njetit me kur që ti mbajnë të njetit në pun për një periud një, një vjeqare problemi, cilë të të thanë dhe kolektë është të trajtimi joj barabartë. Do të të gjatë muajve, përsa kanë dominuar masët, ose përsa kemi pasur kufizim të aktivitetit të punës, punësit të sektorit publik në masë të madhe kanë punuar nga shtëpia, do se kanë pasur që farë të bëjnë, kanë marë pagën e plodë dhe risa atat sektorit privat, është dashur që të parashitën në punës, si në sektorit më cilët nuk janë mbyllur, edhe të marin të ardura të kufizuar. Ata paradoks kësi edhe bëj madhështë edhe gjatë tyre ditëve, edhe në ditët e fundit kësaj qeverien dhe tyre që i kemi, po merën vazhdimisht vendime për, për pagesa, shtesë, për punënësi cilë gjatë, gjatë muajve të pandemisë nuk kam punuar. Ti nuk e mundër të kryesh shërbim, të marrë shërbime ju esenciale, asë në administratën të atimore të Kosovës, asë në agencine veterinës së ushimit, asë njërën për institucioneve të tjera, deri sa so, sëtë qeveria ose ditë fundit ka, ka marrë vendim për ndarjet të shtesave, për pagesa shtes, për këta punës, që, që do tëtë është të lemit i trajtimit të diskriminuës me paratët atim paguësve, me paratët ndërmareve, në realisht qeveria blen edhe, nështë ta nuk është të tepër për të themi, edhe votuës, blen edhe pasje po sociale edhe munduës që të lepë për shtypjet mirë në këto ditë të, të fundi, dhe riso ata që kanë qenë më të goditurit edhe ndërmarit të sektorit privat, edhe punësit të sektorit privat, realisht asë janë nuk kanë marë një përkraje proporcionale. Arjan, falem derit, atëherë jemi të obliguar që të bëjmë një shkëputje publicitare dhe këthejemi sërish në studio.